Kosovë është pak ma lehtë me jetu. Pej perëndimit që nja 7 vjet, jetoj në Kosovë, jetoj shumë ma lehtë. Që në vendin ma të mirë në botë, në Zvicër. Menoj që i arrita qëllimet që i kum pas, për çka jom shku. Atje edhe këta shqiptarët këtu te na disa që ka pak, jo me kerre atje vinë veti krejt. Kum punu pjesën ma të madhe ndërtimtari, 5.000 frank. Se edhe vetë kur jom kanë Zvicër, kum marrë kerr me kredi. Si me disponim fillimisht? Relativisht mirë. A po ta prish kosha jo? Ja, ja. Um, trego pak si e sheh jetesën në vendin tonë. Po, Jetesa nuk është e keqe, e mirë është. Nuk, nuk është, unë po të kallzoj drejt që te na se kum jetu edhe jashtë, e këtu në Kosovë është pak ma lehtë me jetu. Se jom kthy pej, pej perëndimit që nja 7 vjet, jetoj në Kosovë, jetoj shumë ma lehtë. Po në gurbet? Kom qenë në vendin ma të mirë në botë, në Zvicër. Edhe jom kthy. Po s'ke qitë vulën që veni më i mirë, a? Është, është Pse u ktheve, pra, me qenë se është veni më i mirë Zvicra? E, u ktheva, menoj që i arrita qëllimet që i kum pas, për çka jom shku. Çka shkuve, e lëshuve vendin? Shkuva, shkuva, për, me të kallzu të vërtetën, shkuva për me arrit diçka, për jetë, me lanë fëmijëve diçka. Edhe e arrite. Po, relativisht mirë. E, tregom çka ka të mirë Zvicra, që ja vlen, me qenë se krejt t'rijt po na ikon. E Zvicra, Zvicra i ka tana të mirat, valla. është rregull e reni, ligji. Atje edhe këta shqiptarët këtu te na disa që ka pak, jo me kerre atje vinë veti, krejt. Vinë vin vëlla luks krejt. Edhe u pishe edhe prej Zvicre kur vinë këtu, se kemë edhe të njefshëm kur vinë këtu ka pak vozitin shpejt e sen. Bile një nere kum po me kerr një që kemi njoft me katër rrotë përpjetë. Më ka dhimbë shumë, po mirë që s'ka pësu. Të po thojnë, hajtë se me kredia i kanë. Ha. Është e vërtet, shka dhe, ka, ka dhe me kredia, e vërtet, është ka dhe me kredia. Ose gjysa gjysa, qysh mas. Se edhe vetë kur jom kanë Zvicër, kum marrë kerr me kredi, të është ta gjysa, s'ka lidhje, relativt. Me qenë se tash nuk shkon mua, ke lona, po. Ja, shkoj veç për qef, kështu, veç për vizitë, a ja me punu, ja. Çka ke punu tregom edhe për sa je pagu që ke arrit me ndreq senat? Kum punu pjesën më të madhe ndërtimtari. Sa pagu ke ndërtimtaria? Ndërtimtaria, nashta ma mirë mos me dhonë. Po me qenë se tash, se na tash, jo, a po doni me nalë rinin mos me shku, a me stimulu me shku. Po Atëherë, mos e ke lëshu venin. Pagesat janë relativisht mira. Për sidomos, sidomos ndërtimtari, u konë dikun minimale ose optimale, mesatare, 5.000 frank mujore. Po, po ato s'do të thotë që të kanë metë, se ato janë konë shumica prej tyne. Se sa ma të në fund? Po, varet, me konë me familje, kanjëherë edhe s'dalin. Do të me punu edhe gruja. E me une, kohën e fundit, jom, jom konë vetë, i kom pas kthy fëmin mas lufte, edhe kom nejtë atje vetë, kom mujtë me rujtë, ka 3500. Se kom punu pak edhe mas kohës të punës, e kështu, kështu që kom mujtë me bo pak pare për një kohë ma të shkurt, edhe Me sa më ka ra këto me po qytetarët i shajnë shefat edhe firmat shqiptare që i hapin jashtë vendit. Pse ndodh kjo? Ndodh se është një fenomen që pak firmat shqiptare, jo të gjitha, edhe mirë me vesh, po disa prej tyne ten, kanë tendencë me manipulu me, me punëtor, zakonisht me këta që vinë prej Kosove shumë freke, kështu e diqysh jau bojnë dhe letra, diqysh e, edhe mu s'më ka dokë të fort në rregull. Edhe sa jam konë Zvicër, se edhe ku punu ka pak me shqiptar, s'u konë gjendja më e mirë. Jo, s'kom... Shef shqiptar. Edhe sa e ndoj knaq me ta. Unë jam konë me letra të Zvicrës, s'kom pas problem, se sot e kom lshu punën që ato jam shku tjetër kone, e ka ditë atë punë. Kum punu, po me shefa shqiptar, po ka rastis që për shembull një që kum punu bashkë me ta e ka bo një firmë kështu të vogël, e kom pas edhe shok, kemi punu ma herët bashkë. Edhe një tjetër, kur ardhë në firmë, Unë atë e kom mësu me punu diçka, të na i ma vonë e ka e bo një firmë, apo vjen më një mu, jam shku i kom një mu një një vjet, i ka marrë kom, tash mirë punon ai, djali mirë. Kur, kur vjen puna... Disa i keqpërdorin, e vërtet. Për fund, tregom me cilat fjalë je nis për gurbet. Po të kthej pak në kohë. Çka i the vetes? A je nis me qëllim që mos m'u kthy kurrë? Jo, u jam nis m'u kthy shumë ma shpejt. Dhe kjo është një mesazh për të rinjtë, se besoj që shumica shkojnë për një kohë të shkurt, m'u kthy shpejt. Jam shkue si student, por m'u kthye e mi vazhdu studimet. Po, kom met 31 vjet e gjys në Zvicër. Jo, Besoj se i ke drejt sa. Tu pas parasysh edhe kushtet që ndodhen, që ka ndodhur me Kosovë, masi shkova në 87, në 86 jom kon pak turist, nja 3 muj. 87 jom shku me letër, me një garancion, vizë pune. E tu pas parasysh ma vonë që ka ndodhur në Kosovë, nuk jom pendu. Se edhe prej fëmijëve, katër fëmijë që kam, tre më kanë lind në Zvicër, po ata janë kthy të vogël. Çika e madhe u kon u kthy në klasë të tretë, e ata të voglit Çika e dytë u konë pa hi në shkollë ende, edhe, edhe dy bijtë që në konë edhe ata edhe ma të vogël. Faleminderit shumë për kohën i nderuar. Si i sheh vajzat sot? Vajzat, po. katastrofë, tradhtia, normal. Po, S'falet, tjetër këtë ja fali. Këtë ja fali. E a je tradhtu najherë? Edhe e kom falë. E ke falë? E kom falë. Normal, çdo mashkull tradhton. Ato veç që rrejnë, që thojnë jo. Shëtitim. Dal shëtit. Po. E përmende që ki femën, që sa kohë je në lidhje me ta? S'i kom raportet mirë me to. Pse? Tash. E që sa kohë je me ta? Afër një vit. Sa? Një vit. Një vit. Po. Pse po thu s'i ki raportet mirë? Mos të ka qëllu xheloze shumë? Po. Po? Pse po xhelozon? Çka pe bën punën ti që ajo me xhelozu? S'pe di. Okej. Si i sheh vajzat sot? Me qenë se s'koke i martum hala. Vajzat, po. katastrofë. Pse? Pse? A të shumë pas arsye besoj kur thu katastrofë? Po, s'po di çka me thonë tash. Ashtë je tu i, tu i pa dhe vetë. A mendon që edhe djemtë, apo meshkujt, po janë fajtor ma shumë se vajzat? Normal që po. Këto tradhtitë këto që po bohen, a mendon që ma shumë i kanë fajet, fajet meshkujt apo vajzat? Femnat. Aman dallojnë. Femnat Qysh e specifikon, qysh dallojnë? Pa, po, tash. Ose tregoma tipin tënd, qysh do me qenë femna ideale për ty? Unë boll ideale e kom qëto, po një mosmarrëveshje ka ndodhë edhe jemi pak si... Mosmarrëveshje, mos ki faj ti ajo? Une. Une? Une. E pse mor djalë? E po tash, çka me bo? Çka bune? Çka me bo? Çka bune? Mos fajire ke tradhtu. Jo, tradhtu s'e kom tradhtu. Ose ke rrajt? Jo, jo, as me rrajt s'e kom rrajt. Se dy janë matrona? Po, një keqkuptim ka ndodhë edhe... A po mundohesh me përmisu? Tjetër që po. Ma herët a ke pas lidhje para kësaj? Tash po jeni shfell shumë ti çik. Ka të shkurta. Kom pas. Sa gjatë? Jo dhe shumë. Jo dhe shumë. Pse u prishe? A e len veten fajtor apo jo? Ai Najherë edhe unë s'kom faj. Po E xheloz a je? Xheloz normal është njeri për dikon që e don. Çka çka i thu femnës që mos me ta bo? Çka s'don me të bo femna ty? Me qenë se koke xheloz. Hajde shtri tuna prej tyne. Tradhtia, normal. Po, tjetër. S'falet. Tjetër. Tjetër, këtë ja fali. Këtë ja fali. Kështu me dalë në diskotekë, kështu nuk pengon? Jo, normal që jo. Nuk pengon, apo? Kur, kur e ki besimin te një femën... Se nuk e kuptoj këta të rinjtë, do me thonë që kanë xhelozi pse po del me shoqen në diskotekë, pse po del me një kafe. Ato sene, s'i kom. E a je tradhtu najherë? Po. Je tradhtu? Po. Edhe e kom falë. E ke falë? E kom falë. E pse e falë, Çka të boni me falë tradhtinë është interesant që kjo. Se krejt thonë që nuk e falin tradhtinë. Dashnia, e, normal, e, e, e kom desht. Dashnia ta mundi tradhtinë edhe të tërë. Po. Çka bone ato momente, dhe qysh e kuptove që je tradhtu? Ka kallzu vetë. Qysh tha? Qysh tash, mos të hinim felli që. Tradhtova. Po. Okej, çka ke në gjendje me bu në ato momenta? U idhnova njëra, atëherë ja fala. Ja fala. Ja fala. E ti a ke tradhtu najherë? Ato jo. Përgjithësi, jo veç ato, edhe tjera, a ke tradhtu? Normal ta. Morim vesh që tash. Normal, çdo mashkull tradhton. Ato veç që rrejnë, që thojnë jo.